Në fjalimin e fitores në Ankara, kryeministri turk nuk ka haruar që të përshëndes shqiptarët e Maqedonisë, të Kosovës dhe bosnjakët për mbështetjen. Ai ka deklaruar se mbështetja simbolike nga vendet e Ballkanit ishte një tjetër shtys për fitore. Ndërkohë, mbrëmdhjetra qytetarë janë mbledhur në Shkup duke pritur rezultatet e zgjedhjeve lokale në Turqi, në të cilat fiton partia AKP e Erdoganit. Manifestimet të ngjashme janë mbajtur edhe në Kosovë.